Paparmak mbrojtës, pa trotuar dhe pa sinjalistik. Kjo është gjendja në të cilën gjendet rruga Telat Çela dhe që për të gjithë njihet si rruga e Stanit. Ajo është një rrugë që të çon drejt zonës së Kodërvil dhe prej vitesh është kthyer në shqetësimin e banorëve që jetojnë në të. Këta të fundit çdo ditë jetojnë me shqetësimin se mjetet mund të dalin nga rruga dhe nuk kanë qenë të pakta aksidentet e ndodhura këtu. Pamjet flasin se rruga nuk ka asnjë bordur mbrojtëse apo sinjalistik që të tregojë vështirësitë, por rruga nuk është e vështirë vetëm për lëvizjen e mjeteve dhe kalimtarët ecin me vështirësi si pasojë mungesës së trotuareve. Si të mos mjaftoni të gjitha këto problematika që televizioni Adrianet i kanë ndjekur ndër vite me disa kronika të realizuara, këtu një grop e madhe shapur së fundmi duke u bërë shkak që mjetet të pësojnë dëmtime, pasi në mbrëmje si pasojë mungesës së ndriçimit, ajo është e padukshme. Qytetarët shprehen se rruga është shndruar në hallin e tyre të ditës, ndaj kërkojnë marrjen e masave për këtë problem të trashëguar ndër vite. Kjo është kaq shumë problematike saqë kur hikin nga shtëpia me makinë çuni nusja këta, uzej rrugën që të kalojnë edhe nga Volga, se këtu është shumë e rrezikshme, nuk kri dot në shtëpi pa si kalojnë. Se këtu është shifet vetë, pak me deviju nga rruga. Jo vetëm ata që janë makinë, po edhe ata shtëpiat poshtë do hyjnë nga qatia mrena. Ka pas raste që kanë ndodhur aksidente? Me thënë drejtën jo këtu, se po të kishte ndodhur do kishte vdekur, ajo dihet. Njëri i ka ra murit këtu, duke u larguar, duke hap krah. Tjetri i ka ra murit, pak prishin makinën e vet, por shpëtuan.